Huk, ne mërtem, ne mërkejt atyne që kanë dhënë para të më qelsin e shvisojnë. E sot kem dirin me pas Sadikin me vete, njërën për profesuzve tonë në Zvicër, Sadik tonë. Sadik që qelsin e ti e pja kumësh. Qëm për api Lukës. O, falim njërës. Bëndë njësë me la Lukës. Maci, shishman, veteran i luftë, sa po i dhen qelsat e shtëpisaj. U këqyshje? Shumë një. Qyshpan dirëse? Shumë një. Gjendja e ukës në vizitën të në të parë ishte kështë. Nën e një dëshmori, nën e një ishushtari. Qa kim në thonë dy fjallë? Dy fjallë, Në pas të hatë komunishtë pikë, edhe në më shumë shpirtit, qitë moment nuk e përmë ndetë. Ma më është veqilë me zatë e dinë. Sa më është është. Me në të ndjanë, a me majtë mi, a me më qërë mu fje me varna, o në danë. Një ishë rështarë. Ku ka dhe fështirë, ku ka dhe fështirë, edhe më ka një vetën shumë fështirë, në më thonë me lypë, një mesë. Tash të në të kundribute si e ndonë edhe në kohë në lupës, së lidhë kërkosh. Dhe më jep sabër se kjo është e bunë edhe operacion pizë e emrës. Me barën e me shesherë me tana. Po, ku më thonë zutë zinë ka folë, këta ka dalvinë edhe tjera, me jep sabër, po kjo, bilisët mas më në më bunë, i zdi dhe tha, me mujtë me të po me shpi, i tha zutë jetë edhe shajtë për në ndash. Tha me më shu shpi, i tha shirë, kur mas më më rohë të shpia. Tash ti në tjeshtë gjallë që për shpi, i thash, bonat. Shë në shmë kanë. Njësë më ishë ma i forë të gurë. Po kështë Allah lajna, një mënë, e kush e ka e metin. Allah i më halë, jena dhe më hanë shumë. Pse? Pejsi, mas luftë dhe më hanë, kime kontributin e hanë 5 antarë në luftë. Qujtë? Familja? Familja. Lajnë e kam dëshmurë. Lajnë e mamë ka zonë rëb luftë. Unë jem edhe i plagunë. Luftë. Ushtarë. Dëmon, me halë, mundu me bodi shka së punë. Pak edhe mund shlaqet, me bojnë vetën. Sa du këna kënë eri? Buh, që kemi jo thonë aty me që u bodë se vërë me të bo shpi. I falëndroj të gjithë ata se kanë një mua. Falëndroj atë dërvish nga gjerë me një pash. Kështë dërvish nga gjerë? Më është doja i... Fidi, lopet, sa më e di. Okej. Dërvesh Gajere është personë që në ka lajmru për këtë familje, në ka spjegu rastën dhe në ka sirë dhe të familje. Këndroj të gjithë, ato se në ka në mu, e në ka në qipë, shpetëre e jenë të nashën për gjithë shka. Lëvë Allah Allahe, ja sirë punë se cilët ma mirë se tjetër. Amen. Lëvë, më këtuat herë në parkën a me i jashtë. Edhe në ke prejkë me fjallë. Në kemë rëzit, se në nënë e së provume, sot kërë përshe u kërë në shpit të rejtë. Sot jemi kënjoshtë në shumë, një shumë, shumë jemi kënjoshtë. Edhe falimin e gjithë e si ka qitë i cërë për këtë shpi, e më nuk mi bo për të shpi. Ta këmë edhe fjallën që edhe ty këmë me të bo një bo, special. U bo. A u bo? U bo. Atë ka për të qyë? Për shumë. Shumë ka për qyë, falimin e shumë për i Ate atë një të arqyrë më në një mund. Herën e parë, me lëtë, e mërëzit. E shëllë. Ta është me pa djani në shpitë rejë, me qëtë është kushtë e krejtë të rejë. Ma letë. Ma letë, shumë ma letë. Shumë ma letë. Bashurë tja u kësë emri? Zoj. Zoj. Herën e parë si një fondë? Jo, në fondë të rëndë. Që shpëndi jërë sa? Shumë. Që shë ndjeni herë kur të këndonë lajme nëse po bohi me sh A ke besu, a ke mërmendit? Jo, dhe sa këm pasi e ka njës, s'ku besu. I falendera ata se nga ka një mund, Allah është për bleft. Amen. Një të sen se e ka qitë, Allah është për bleft. Shpia është afërsisht 100 meter katruar. Këna lip që edhe në mëzgukës, mera bondi dhe dhe në lejtë.
Vizitën tonë të parë ka qenë edhe profesusi jonë për Zvicër, sa dhe këtu nga të kjo familja kërë e lëvën lajmi se po bo atë në shtëpi të rejtë. Sa diku është edhe sërë me një, për shëndetje sërë. Për shëndetje. Që shëndi është sërë? Mi e shumë i lumë të. Atë ku nalët, lotë i mërzisë dhe këthejt më zim, lumë të ri, që të sanë sërë. Sa dhe që ajo kështë tonë njerëzve, që kanë mundësi me një mund. Po pasi që edhe vetë me atë mundësi të minja asarë kom një mundë më thonë ti kësha lutë gjithë ata që i kanë për shemë paka shumë se cili sa dhe pak që kanë dhe t'japin se së shkeq me dhonë për vetën ti me sarë kom dhonë kom marë ma shumë kështë që si di. Sadiku është për donatorëve të hershëm të jetimet të Botmanit, dhe vetë vetë ka bu një familje me shtëpi në Prizren. E më vonë pasaj, kër është hapë shëqatën e Zvicër, është ndë përfasust, kryesor të shëqatën së në Zvicër. Në bëmire, s'ke është gëzimi i kësaj dite, nuk ka knacimat mave se sa dërojsh qelësa të shtëpive të reja. Duke pas parasysh se e din gjendjen ku janë konë edhe tani se ku janë. Listat e donatorëve do t'i gjendje të publikuara në faqen e shëqatës sonë kërë bëhet publikimi për këtë familje. Shtëpia është 100 meter katër. Zotit kur mas ju hum, ne po vazhdojmë të familja në vëzuhë. E familje është i vëshonë, Allah është për letë. Nuk e gëzofshë për hajë. Për hajë. Për hajë. Për hajë.